tje, ka gjetur njëri përfundisë që ndodhi në mur. Ka dhe Kalari, nisa të kundësum skuadrën e Çane. Të shohim James me shpejtësi kthehet Ushmeri. Ja merr topin, me tjetër pason në krahun e majt, vjen goditja drejt për drejtë. 1-0. 1-0 dhe Ramiqi ka shpëtuar portierit Frashëni. Topi goditur nga Sefgjini. Një gabim të gol. La shohim dhe një përsëritur. Shikoni, dhe Ramiqi Frashëni ka bërë llogarit gabim, topi ka rëshqitur dhe nuk ka mundur dot të që të korrigjoj këtë gaf të tij. Një gaf me të vërtet tragjike. Tirana që po sulmonte në 24 minuta ishte ajo që ndodhi më shumë. Pjesë të parë është Velia, një top i lartë, goditë me kokë, 2-0, shënon Çeta, Arjan Çeta, shënon në 2-0. Ky është goli, shikoni kërcimin e fuqishëm, mbi kapitenin Bulku Topi, në minutën e 40 pra, dhe ka përshëndetur rjetën, një kërcimi fuqishëm i Çetës, por me 10 futbolistë të skuadra e Laçit në këto momente. Edhe njërë goli, një gol i bukur, një kërcim i fuqishëm, përsëri mbrojtja kryeqytetase e ZNB Vasi. Kadra është Bakaj. Futet Mitra e pasimi 3-0. Një kalim i shkëlqyer thash në Ramiqi, Aldo Mitraj ka kaluar këtë këto futbolist që ishte para ti, sepse Laçi ka shënuar në minutën 39 edhe kohë në tretë me to, por merit ka pa diskutim Aldo Mitraj me kalimin e ti. Një asist i shkëlqyer nga Aldo Mitraj tek Meto dhe 3-0, tashmë Laçi po thuaj se e ka siguruar fitoren. Kujtojmë Sefgjini në minutën e 24 pjesë parë, një kapimi portierit Frashëri. Në minutën e 40 me kokë